Por si kanga e zogut verës, që valzon blerim të prilit. Por si ambli fladi I herës, që lmon gjitë e drandofilit. Por si vale e bregut detit, por si gjama rfes rgjetare, por si ushtima një tërmetit, njështu a gjuha jon shqiptare. Ah, po a e ambël fjale saj, por si gjumim një kërthi, por si drita plotus daj, por si gazi pa mashtri, edhe ndihe tu e kumbue, por si fleta e kerubinit, ka I bjen qjelve tu e flutrue, në cjarta të valet të mshimit. Pra malkua një I birë shqiptari që këtë gjuhë të perëndis, trashigim që në laj pari, trashigim si Elena I fmis. Edhe ati ju thaft, po goja, që përbus këtë gjuhë nore, që në gjuhë të huaj kursasht nevoja, flet e dvetën e lenë bazdore. Në gjuhë shqype nana tona që I prej djepit në kanë thanun, sa është një zotë që do të dona, njatë që jetën a kavanun. Edhe shqypë në thanë se zoti për shqyptar shqypnin e fali, se sa tenden stina e moti do të gëzojnë këta djalën bas djali. Shqypë në vete po pikë ma para, në gjim tjetës kur kem shkue, tu e ndjek flutra në përara, shqypë mas pari kemi këndue. Kemi këndue po armët besnike që flakue kanë dorë shqyptarvet, ka kanë dek këta përdhetet parvet. Në këtë gjuhë edhe një I leka që I ruzullim bretnin si adzuni, në këtë gjuhë edhe kastriota u pat fol një ty në ushtrive, që sa të drisë e djelit rota kanë me kenë ndera e trimnive. Pra shqyptar qëto fes që tjeni, Gege tosk, malci e qyteta, gjuhën tuaj kur mos talini sa tjetë jeta, por për te gjithmon punoni, pse sa të mbani gjuhën tuaj, fisi juaj vendi e zakoni, kanë me umbajt larg kambes huaj. Në për gjuhë shqype bota mbar, ka me ju njoht se që fis ju kini, ka me ju njoht për shqyptar, të rimën zasë si kurse jeni. Prandaj pra, në doni fisin, mali bregu edhe malcia, prej njaj koje sot të prorisim, me gjuhë të vetën rënoft shqypnia.